krijim me duhet të kite këtu. Shumë faleminderit që keni ardhur. Jemi për eventin e javës, për platformën e bashkëverisjes, në vazhdim të këmbgulljes son që përmes të shmitarve të ndërveprimit me këtë platformë të mund të përcjellim të gjithë mesazhin e dobisë, shpejtësisë dhe pa diskutim edhe mundësisë madhe që platforma jep secilit për të zgjidhur në kohë rekord probleme, halle dhe çështje që për 1001 arsye burokratike kanë mbetur pezu. Pa humbur kohë, po ftoj flamurin për të prezantuar rastin e parë. I nderuar zoti kryeminist, të nderuar qytetar. Rasti që do prezantoj sot i përket një qytetari me banim në zonën e ish, zonës Kënetës Durrës. Pasi ishte pajisur me lejë legalizimi, zonja Lako ishte paraqitur në shkurt të 2018-s pranë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të palueshme Durrës për regjistrimin e lejes së legalizimit. Zyra vendore nuk e regjistronte duke justifikuar se në hartën e saj kishte mbivendosje me një objekt tjetër. Por qytetarja insistonte se nuk kishte objekt tjetër, nuk kishte mbivendosje. Duke mos gjetur zgjidhje, e regjistron ankesën në platformën e bashkëverisjes. Dhe pas disa ndërveprimesh me agjësinë tashmë shtetërore të kadastrës, u bë verifikimi i hartës dhe konstatua se harta e hipotekës kishte mangësi. Pasi u korrigjua, u bë emetimi i certifikatës së pronësisë. Për të ndarë me ne e provojnë, ftoj zonjën Lako. Përshëndetje, zoti kryeminist. Unë jam Fatime Lako, jam një qytetare nga Durrësi. Kisha dëgjuar për platformën që e keni vënë në dispozicion për popullin dhe mendova që ta gjeja rrugëzidhjen time tek ju. Unë kam aplikuar për lejen e shtëpisë, do të thënë për letrat e shtëpisë në 2018 dhe më thoshin shkoja tek bashkia nuk më jepnin një rrugëzidhje. Shkoja te hipoteka gjithmonë më kthenin mbrapsht, thoshin që është një mbivendosje dhe nuk kemi çfarë të bëjmë, gjej rrugëzidhjen në vend tjetër. Dhe kisha dëgjuar për platformën, thash pse jo? Mos ta aplikoj njerëz se dëgjoja shumë që kanë dhe në rrugëzidhje dhe po që në rastin e parë që unë kam shkruar, më kanë thënë që brenda 10 ditësh do ju kthejm përgjigje dhe nuk zgjati shumë kohë më dhanë një përgjigje konkrete të saktë. Më thanë që ka dalë certifikata dhe në datën 7 maj unë jam pajisur me certifikatën e pronësisë. Falësh, faleminderit që më keni dhënë këtë rrugëzidhje sepse unë nuk do e kisha certifikatën e shtëpisë sot. Gjëja tjetër që duhet thosha, unë kam gjetur zgjidhje dhe për certifikatat që nuk shkoj deri tek gjendja civile. Thjesht aplikoj, marr një certifikat që më duhet, personale ose familjare, dhe shkoj e nxjerr, mbaroj punë shpejt. Kjo është faleminderit juaj zoti kryeminist që na jepni këtë. Ju falenderoj me shpirt. Gjithë të mirat, faleminderit. Shumë faleminderit. Unë prapë do të përsëris që edhe pse imi pres falënderimet, e vërtetë është që nuk i meritoj. Ky është një ndryshim i madh që ndodh çdo ditë në jetën e qytetarëve që përdorin platformën si rezultat i besimit që na kanë dhënë për ta qeverisur këtë vend dhe i përpjekjeve që bëjmë çdo ditë që ta ndryshojmë mënyrën e funksionimit të sistemit të administratës. Dhe dishëm që ka ende plot probleme, ka ende shumë gjëra për të vënë në vend, pasi për shembull çështja e dokumentave të pronësisë është një çështje që lidhet me bazën e dhënave, me hartat, me shumë probleme
bivendose që janë krijuar nga shkuara dhe sigurisht edhe me një administratë ku jo të gjithë janë të përgjeshëm, jo të gjithë janë në dispozicion me të vërtet të qytetarëve. Flavia për rastin e dytë. Faleminderit. Përshëndetje të nderuar, rasti që prezantoj është ai i zotit Florian Sheu, i cili u drejtua platformës së bashkëverisjes për sa i përket procedurave për dërgimin për regjistrim të AMTP-së së tij. Dosja e zotrisë kalonte sa nga njësia administrative FARC në bashkin Tiranë dhe rikthej për sëri disa herë, duke mos mundësuar vijshmërinë e rastit. Me trajtimin e ankesës në platformën e bashkëverisjes, më në fund, drejtoria e përgjithshme juridike e aseteve dhe licencimit pranë bashkisë Tiranë bëri të mundur dërgimin e dosjes së zotrisë pranë ZRPP-së për regjistrim. Për më shumë, ftoj vetë zotin Shehu për eksperiencën e tij. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje zotë kryeministër. Kisha plot pothuajse 30 vjet i cili vrede sa në përzyra, sa mi, për shumë, i kishën komunë i nisim për në qarkë, qarku i këthente, shumë e rallë. Mirë por, kishë të pakten 2 mojt e funi që 4 herë niste administrata, ja di për falinderit personi që është administrator, jo, dhe në këthente mrafë, që për fajta ti, por bërshkja. Dhe herë funit ishte ajo që unë e mlodha menë dhe thash pse mos aprovoj platformën pasi kisha pa dhe ose më kishin thonë që provoje dhe provova. Dhe ndihem shumë i gëzuar, dhe më thonë, kemi arrit të nga këtë pikë, sa që falinderit të edhe jush, falinderit edhe platformës, dhe i bëjthirë të gjithë që të aplikojnë, sepse si puna ime mund një mojë dhe të tjerë. Falinderit shumë. Respekte. Dyrasit e tjera do t'i prezentoj e gesta. Përshëndetit të ndaruar, rasti në vijim është rasti zonjës Kadrie Lanaj, e cila i është drejtuar platformës së bashkëverisjes pasi nuk ka gjetur zgjidhje për pensionin e bashkëshortit të saj të ndjerë, të cilit që prej vitit 2014 dhe deri në shkurt të vitit 2019 i është mbajtur 50% e masës pensionit, si rezultati një auditimi të ushtruar mbi lishmërinë e pensioneve të pleqërisë. Është konstatuar një gabim në vitin e lindjes të ndjerit zotit Lanaj, dhe për këtë çështje ja u ndoq edhe me zyrën e gjendjes civile dhe pas korrigjimit të dhënave, u bë i mundur kalimi i të gjithë shumës së mbajtur në llogarinë e zonjës Kadrie Lanaj. Sot në emër të saj ka ardhur zoti Arshi Lanaj, i cili ka shkruar ankesën në platformë dhe ka ndjekur ecurinë e saj. Zoti Arshi. Faleminderit, zonë kryeministër. Kam dy gëzime në një ditë. Gëzimi parë është që mipët e drejta që edhe mundësia që të takoj herë juve, dhe e dyta është zgjidhja e problemit. Kuptohet që më interesova se ishte çuni xhaxhaj tim edhe i pafuqishëm, i moshuar, në moshën e 80 vjeç shkoi ndron çifti katër, nuk kishte pranueshme, nuk duhesh bër. Po ja që bën gabime administrative. Dhe kësaj natyre unë ju mendoja se do zgjidhesh, e kisha. Sigurisht kur doli platforma, mora më shumë fuqi, dhe besim, dhe shpresë, dhe ajo u realizua. Falë platformës dhe zonjës, vërza që e ndoqit dhe në fund për 90 ditëve, u zgjidhë për 4 vjetë jo. Sërë latje, ndodhën këto në, si që tha dhe ju. Ju falinderit, të gjithve, falinderit, zonjës. Respekte, shumë falinderit. Një të gjithve. Një tjetër qytetar që i ka besuar platformës së bashkëverisjes është dhe zoti Petro Shqevi, banues në bashkin Borë. Në përmjet ankesës e ti, është konstatuar një gabim në logaritjen e pensionit, gabim i kryer gjatë zbatimit të vendimit këshillit ministrave të vitit 2016 për i logaritjen e pensioneve, dhe në këtë mënyrë u bëj mundur sistemimi i masës pensionit, si dhe dhënja e gjithë diferencave që zotit Shqevi i takojnë si pas ligjit. Zotit Shqevi, juftoj të tregoni për rastin tuaj. Falim dhe dhe njëherë. Shqyri që më da mundësia të takoja. Tëse, unë kam 21 vjetë që e kërkoj të drejtën time të pensionit. 21 vjetë. Nuk, ato,
që është ai instituti atje poshtë në rrugën e Durrësit. Çdo vit vej, takohesha dhe vetëm sa më thoshin nikse se fiton. Kërkoja një të drejtë që 10 vjeçarin e fundit të dalurit në pension, të mirë 3 vjet, po të mirë në 10 vjeçarin të pakën. Kurse ata më dhanë ato që dëshi fabriketullave në vorë, sa të jetoj. Tash që unë e mora vesh këtë, edhe fëmija më thanë, që bërë një kërkes të platforma, se mund të fitosh. Rasti që vajta në platformë e kërkova për 10 ditë, merë 10 drejta, faleminderit shumë qeverisë, ta mbrojmë, ta duam, të votoj për qeverinë. Faleminderit. Ullu, mirë pafshim, sepse këtu si jemi për vota, në fakt, jemi për të treguar çdo ditë se si vota bën gjëra, se po mos ishte vota, ne do ishim këtu, po mos ishim ne këtu, 21 vjet ke bërë, i duke që fort, do jetosh edhe 25 tjera dhe prapë zë ta mere dot. Dhe më vjen shumë mirë që platforma i jep zgjidhje problemit të rilogaritjes pensioneve, duke ju ardhur ndihmë njerëzve që janë realisht njerëzit më të diskriminuar nga administrata për shkak se ju duken të dobët, pa përkraje, pa mbështetje. Në fakt, fal platformës sot, çdo qytetar është fuqimisht i përkrahur drejt për drejt nga qeveria dhe çdo pensionist apo pensioniste që ka problem me për llogaritjen e pensionit duhet mos humbas kohë, po t'i drejtohet platformës. Drejtohet platformës sepse gjen zgjidhje, siç ishte edhe dëshmia që sapo dëgjuam pas 21 vjetësh apo dëshmia tjetër për pensionin e bashortit të ndjerë. Lediana për rastin e pestë. Faleminderit, zotë kryeministre. Të nderuar, rasti që do të prezantojmë në vijim ka të bëjë me punësimin e zotit Kujtim Mëzhika. Zoti Kujtim Mëzhika nga qyteti i Tiranës ka bërë disa përpjekje individuale për të punësuar në subjekte private, por nuk ka dhënë asnjë rezultat. Për këtë arsye, zoti Mëzhika i është drejtuar platformës së Bashkëqeverisjes, duke bërë një kërkesë për të punësuar si një punëtor i thjeshtë. Për këtë arsye, më njëherë Shërbimi Kombëtar i Punësimit në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë, nëpërmjet zyrës së punës në qytetin e Tiranës, ka bërë të mundur ndërmjetësimin me subjektin privat ku zoti Mëzhika aktualisht është i punësuar. Ftojmë zoti Mëzhika për këtë eksperiencë. Përshëndetje, ju urej zoti kryeministre. Jam Kujtim Mëzhika, banonës i Tiranës, ka 21 vjet që qytetar i Tiranës. Më dha mësia që aplikohet që pa punësi. Dhe në shqisim tjetër, kompania banë sociale. Zotë kryeministre, po të bëj pyetje. Nëse të jepet mësia, e më qëtë moni gatshëm. I falem dere shumë. Respekt. Platforma bën edhe negocime me ndërmjetësime me zyrat e punës, për gjitha ta që realisht kanë nevojë dhe janë të gatshëm të punojnë dhe nuk i bëjnë nazë punës duke kërkuar me çdo kusht punë në shtet, pasi s'është fare objekt i punës platformës punësimin shtet, por patjetër për punësimin në sektorin privat. Koordinatorët janë në dispozicion të gjithë atyre që duan një ndihmë për t'u adresuar tek zyrat përkatëse punës dhe për të ndërmjetësuar gjithë procesin e punësimit. Përsa i përket banesave sociale, duhet të theksoj që janë përgjegjësi e bashkive. Janë bashkit që kanë të gjithë përgjegjësin dhe në bazë buxhetit të tyre bëjmë planifikimet dhe pastaj janë këshillat bashkiak që vendosin ndarjen e banesave sociale. Nuk është qeveria në këtë mes, por janë bashkit. Ju Ela për rastin tjetër.
Përshëndetje, të nderuar pesarës, ju prezentoj gjithashtu dhe një rast tjetër të pensioneve nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, e trajtuar për zotin Safet Qose nga Tirana. Ai është ish ushtarak prej 30 vitesh në shërbimin ushtarak, i cili gjithashtu adresoi çështjen e tij në platformën e bashkëverisjes, sepse ishte për llogaritur gabim pensioni i tij. Instituti i Sigurimeve Shoqërore shqyrtoi dosjen e tij të pensionit dhe llogariti sakt pensionin e tij duke e dyfishuar atë. Ai gjithashtu përfiton edhe tepricën kreditore. E ftojmë për më tepër. Faleminderit. Unë jam një ushtarak që kam dalë nga 92. Edhe që ata ere kam pasur pretendime se nuk më është dhënë tamam. Jam drejtuar komandantit përgjithshëm në atë kohë, dhe më kanë thënë përgjigje që hasë do rregullohet. Me mendimin se hasë do rregullohet këtë herë, po shikoja që në vartësi im merte dy fishin e pagës time. Po si pa prendime që kemi qënë, neve gjithmonë nuk kemi bërë shumë zhurëm, vetëm duke pritur. Me të hapur porta, se mund të quaj një port të madhe, komunikimi me shtetin tonë, që është një avantazh i jashtëzakonshëm. Vetëm ne duhet të dimë ta përdorim. U drejtova, që në fillim se unë hyj në qikë në Facebook, edhe kisha një problem që nuk pashu. Thira mbit, pasaj, se kisha një gabim të vogël tek emri babës, një shkronjë. Mu korrigjua kjo, u futa me njëherë, edhe kërkesa ime, edhe zgjidhja është e 200.000 llogaritë, dhe më thonë një masë madhe halësh që ka të njëzit, dhe kjo platformë, në qovë se neve do përdori mirë, se kam parë që edhe luptohet, kam parë që edhe shahet, po në fakt, mund të quajmë gojtë këqia ato, sepse ajo pos gjithë halët e njëzve. Edhe unë falenderoj platformën, po kryeministri në radhë parë që është iniciatori këtyre problemeve, sepse e shoqë që ndronë më afër me këmbë në tokë, si i themin e popullorçe, këto probleme gradualisht zgjidhen. Duhet durim, edhe duhet dim edhe të përdorim i qikë këtë se ku do të kërkojmë, si do të kërkojmë, të mësojmë edhe qikë ligjet komplet e të drejta të tona. Falem deri shumë, miru pashim, sukse. Respekte. Zoti Safet ka përfituar jo vetëm dyfishimin e pensionit, por edhe të gjithë të pricën kreditore, pra të gjitha parat që nuk i ka marrë gjatë gjithë këtyre viteve. Edhe në i farë mënyre është një shpërblim i gjitha ti mundimi dhe gjitha saj pritjes, se nuk janë pak lek me sa sho, janë bledhur në 30 vjetë, po tani. Ja pra, pandaj thash, po. Të shkuara edhe realisht është një shumë e konsiderueshme që e merr të gjithën për një herë, si thua. Pavarësisht do ishte qenë mirë ta kishe marr atëherë kur duhej pak nga pak, po edhe kështu më mirë kështu se sa hiç fare. Ernesti për të prezantuar edhe rastin e fundit. Përshëndetje zoti kryeministër, përshëndetje të pranishëm. Zonja Irini Kaçe, banore e qytetit të Pogradecit, e cila posedonte një vendim gjyqësor të formës së prerë, nuk arrinte dot të shfrytëzonte pronën e familjes së saj si pasojë e një ndërtimi pa leje të kryer në këtë pronë.
Instancat përkatëse kishin kryer njoftimet për prishje vullnetare, por pa rezultat. Me marrjen e kësaj ankese, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, pasi kreu gjitha verifikimet në teren, në përputhje me procedurat dhe mafatet ligjore, në datën 10/5/2019, mori masën administrative gjobë ndaj personit i cili kishte kryer këtë ndërtim, si dhe kreu prishjen e këtij objekti. Për më tepër, ftoj zonjën Kaçe të ndajë këtë eksperiencë me ne. Përshëndetje, zotë kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Një mirënjohje të pafund për iniciativën që keni realizuar që t'i jepni çdo qytetari këtë fuqizi ndërmjet këtij komunikimi për të zgjidhur rastet konkrete. Unë edhe pse juriste, edhe pse e kisha në aspektin juridik civil të zgjidhur çështjen me një vendim të formës së prerë, u hasa me institucione përkatëse, përsa i përket Kryeinspektoriatit të pushtetit lokal në Pogradec, përsa i përket ndërtimit informal, sepse ishte ndërtuar në tokë shtet, dhe ishte vetë një hyrje që më pengonte, kishte ndërtuar ky objekt dhe më pengonte të gëzoja pronën. Prona është marrë mbas 26 vitesh posedimit të palikshëm, nga posedues të palikshëm, edhe pse me një vendim të formës prerë, edhe pse me një ekzekutim të detyrueshëm për mbarimor, prona realisht nuk u gëzua. Mbas 3 muajsh, pushteti lokal i Pogradecit, zyra e kryeinspektoriatit u tregua shumë pasiv, vetëm ndërmjet ndërhyrjes së ministrisë përkatëse, përsa i përket ndërmjet institucioneve përkatëse, sipas ndërhyrjes së bashkëqeverisës, sipas koordinatorëve përkatës, u zgjidh dhe më në fund ky ndërtim informal, jo funksional, më bëri që të gëzoj unë dhe familja ime të drejtë pronësisë. Mirënjohje të pafund. Ju faleminderit. Vjen shumë keq kur dëgjoj histori të tilla, sepse janë stërmundime për një familje apo për një qytetar. Por, si dhe qoftë, vjen po ashtu shumë mirë që kemi gjetur këtë instrument komunikimit drejt për drejt, dhe prandaj u them të gjithë qytetarëve, mos nguroni 3 minuta maksimumi, klikoni tek Shqipëria që duam, shtroni problemin tuaj dhe brenda 10 ditësh ju merrni përgjigje nëse ju takon përgjigje, ashtu si kundër nëse pastaj duhet bëjmë bashkë, si që ka qenë rasti zonjës, për të përbaluar një strukturë caktuar si Kryeinspektorati përkatës në bashkinë Pogradec që nuk do t'ja di për qytetarët, për sëri ne jemi aty, jemi në krah, jemi me ju, deri në fund. Kështu që përdorni platformën, e tha njëri nga parafolësit, platforma përqeshet, shahet, të gjitha këto thjesht e bëjnë edhe më të vendosur punën tonë dhe na marrin të keqen në fund ditës, siç të gjithë mund ta shohin, këtu jemi, këtu do jemi në shërbim të qytetarëve. Shumë faleminderit që morët mundimin, e vlerësoj shumë realisht. Jam shumë mirënjohës për gjithë ata që pasi kanë kaluar gjithë ato peripeci, zgjidhin hallin e tyre, por vinë këtu për të na ndihmuar ne, sepse kjo është një ndihmë e madhe për ne, se nëpërmjet zërit tuaj, nëpërmjet dëshmisë tuaj të drejtë për drejtë, njerëzit dëgjojnë një si ata dhe nuk ndjehen më të pafuqishëm, por kuptojnë se njësoj si ju, njësoj si të gjithë dëshmitarët që vinë këtu, mundet me njëherë që të na kenë në krah në rast të duan me një sinjal. Gjithë kjo skuadër që është këtu është 24 orë në 7 ditë javës në dispozicion, mbrapa asaj faqes online që del në ekranin e kompjuterit, që ndronë gjithë kjo ekip, që bëndë pa mundurën për të ndimuar këdo duke nërmjetësuar me gjitha institucionet dhe gjdo qështje trajtohet drejt për drejt nga ministrat përkatës. Shumë faleminderit.